Vlorën e lexuat bukur, por nuk e zbaton. Se rregulloren nuk e keni atje si libër thjesht për ta lexuar për show, po për ta zbatuar në frym dhe në gërm. Me që e lexuat, a i keni lexuar nenin 65 fraksion 3, që thot me paraqitjen e ankimimit urdhri i seancës plenare i sekretariatit për procedurat pezullohet deri në marrjen e një vendimi nga byroja, që do të thot deputetët që ishin jashtë sallës së kuvendit do duhet të hynin brënda se ishin të pezulluar vendimi tyre për përjashtim, deri sa të merrte byroja një vendim. Vazhdon më tej, nuk thot byroja mblidhet vetë dhe bën çdo qefi, por thot byroja ka detyrim si pas saj rregullore, zonja kryetare, neni 65 fraksion 4, pika 2, shqyrtimi çështjes, kryet në përmjet një procedure që i garanton të drejtën deputetit për të informuar për kërkesën, për të pytur, për të dëgjuar, për të paraqitur shpjegime. Ku e garantuat ju këtë të drejtë? Si bëtë ju sot ekzekutim bani procedurës? Më procedurës se reguloja. Jo, kjo nuk është fare kërkesa, asë për ndryshim trendit ditës, asë që diskutimeve, asë që shqetë votimit. Propozimi im është që ata deputet, propozimi im konkret është duke qënë se shkel reguloja e kuvëndit, duke qënë se janë shkel dy nenet regulore e kuvëndit, ata deputet janë të përjashtuar në mënyrë të palishme dhe duhet jenë brënda salës kuvëndit, sepse përjashtimet e palishme nuk janë vendime që duhen zbatuar. Ky është propozim për ndryshim konkret. Propozim tjetër, shumë konkret, është që neni 25 i regulore s'kuvëndit thot, pika 2 dhe pika 1, kuvëndi ka të drejt që me kërkesën një të katërtës të gjithë antarëve ti është i detyruar të caktoj një komision hetimi për të shqyrtuar një çështje të veçantë. 24 deputetë, më shumë se 1/4, pra më shumë se 35 deputet, ju kanë depozituar kërkesë për komision hetimor. Kërkesa ime procedurale është të ngrihet sa më shpejt. Pse nuk ngrihet që sot? Pse shkelni rregulloren? Pse shkelni të drejtat kushtetuese të opozitës? Dhe pastaj kërkoni qetësi këtu, sikur jemi kopësht. Ne jemi përfaqësues të popullit dhe kërkojmë të drejtat që na jep kushtetuta dhe rregulloria. Nuk duam ne asnjë favor nga ju. Nuk duam ne asgjë që nuk na takon. Por atë që na jep kushtetuta nuk mund na i merrni ju. Nuk mund ta merrni ju me vota të vjedhura dhe me mandate të vjedhura. Prandaj jeni duke shkelur rregulloren, ti kthehemi normalitetit, ne jemi të gjithë dakord që ti kthehemi normalitetit, që të vi këtu kryeministri Rama, që të diskutojmë për skandalin me Gonigal, që të ngrihet një komision hetimor, që deputetët e përjashtuar në mënyrë antiligjore të jenë në sallë, dhe kjo po, është normalitet, dhe ne ju garantojmë që normalitet do të keni, por po e shkelët ju një herë, na detyroni që ne t'ju përgjigjemi si pas regulave, sepse ju të shkeni çdo ligjë, çdo rregullore, çdo kushtetut të këtij vendi, të miratuar dhe të njohur nga të gjithë dhe ne të rrim dhe t'ju dëgjojmë, kjo pastaj nuk është normale dhe për këtë mbani përgjegjësi ju se si e shkatroni sallën e kuvendit, rendi normal të gjërave dhe të drejtat e deputetëve. Dhe e fundit zonja kryetare, përfundoni se mbaroi koha. Po, e fundit zonja kryetare. Kam një dakordsi për të dhënë. Dakordësia ime është me një ministre të kabinetit tuaj qeveritar, e cila është shprehur që Edi Rama është brend. Po, është brend ndërkombëtar i korrupsionit.